Ku vendin e radhës kundur ndërtimit të hecit të Skavicës. Banorët e Dibrës që preken nga projekti e mbajtën në fushë të Gjoricës. Dibra në këtë rast dhe në këtë moment e ka një armik. Dhe ky është kriministri i Shqipërisë. Nga vendje ku si pas historisë para arsit e tyre i dulën për ball komandantit turk, Hajreddin Pasha, për sëritën arsyet e kundërshtimit. Mjeft është popullu Dibra. Tash dhe me shri nga hartë tash. Shprehen indignat për shëndrimet e kryeministrit dhe mungesën e konsultimeve publike për hidrocentralin që prek vjetra fshatra me mira banor. Nga ana e qeverisë ka një arrogancë të theksuar, ku kryeministri lakon me tone shumë të ofenduese dibranët, duke etiketuar si poshtërsi autoktone pra reagimin e drejt të banorve lidhur me mbrojtjen trojeve të veta. Bethire e diram shtu mes gjërisës, që të heqin dorë, të japi urdhën të naloj punimet atje. Hidrocentrali i Skavicës është projektuar fillimisht në vitet 70, si pjesë e kaskadës së Drinit. Projekti ka vlerën e 500 milion dollarve, ndërsa punimet do të kryhen nga kompania amerikane Bechtel.